Sot në fakt është një ditë shumë e rëndësishme për kuvendin. Ne sot flasim për një reformë të pagave dhe adresojmë më së miri interesin publik. Para se të paraqes rëndësinë e projekt ligjeve të cilat jemi duke diskutuar tani, do doja t'i thoja zonjës Tabaku, sepse e dëgjova fjalimin. Ne zonja Tabaku jemi në një zonë elektorale, të paktën shumë rezulton nga viti 2021. Në qoftë se do t'i shihni shifrat, pra jo nga zyra, por nga terreni, jo nga shtëpia, por nga terreni, do të shihni që Partia Socialiste, të paktën në njësinë 3 në Tiranë, ku unë kam bërë analizën time, ka marrë votën e 2021-shit në këto zgjedhje. Pra, ka pasur, madje edhe një rritje, më shumë se 2021-shin në 2023-shin. Çka do të thotë që mbështetja që populli i ka dhënë Partisë Socialiste, ka qenë e tillë që i është dhënë besimi, dhe besimi nuk është dhënë vetvetiu, është dhënë sepse është besuar për punët e kryera dhe kemi dhënë besim për çdo të bëhet në të ardhmen. Gjithçka që ju thoni këtu do të duhet bërë mbas të analizave, do të duhet bërë në bazë të objektivitetit dhe me thënë drejtën me këmbë tokë. Kërkojeni analizat në grupin tuaj, mos na fajsoni ne për humbjet që pësoni në zgjedhje njëra pas tjetrës. Sa na takon, ne jo vetëm që jemi të përgjegjshëm në punën tonë të përditshme, po besoj se kemi qënë edhe më se konstruktiv në bashkëpunimin me opozitën. Sot është dita që të gjithë bëjmë një analizë, unë duke i falënderuar qytetarët për mbështetjen që i dhanë Partisë Socialiste sa me mendje dhe aq me zemër, do duhet t'i them po Partisë Socialiste, kolegëve të mi dhe vetësime, që ne do duhet të analizojmë edhe fitoren, sepse kjo do t'na bëj edhe më të fort në shërbim të interesave të qytetarëve. Edhe fitoria duhet analizuar, sepse besimi i dhënë nga populli do duhet mbajtur në të ardhmen. Pra nuk është vetëm e rëndësishme ta fitosh një betejë politike dhe të marrësh besimin e qytetarëve të shërbesh vendit, por do duhet dhe ta mbash atë fitore me punë dhe të justifikosh gjithë atë besim të dhënë nga publiku. E për ne, për mua, kjo fitore ishte një sfidë dhe një përgjegjësi më e madhe për të shërbyer interesit publik. Ndaj e them dhe njëherë që analizat nuk bëhen nga shtëpia, analizat nuk bëhen nga zyra, analizat bëhen bas të statistikave, bëhen në terren duke komunikuar me njerëzit, dhe përsa kohë Partia Socialiste ka marrë mbështetjen njësoj si në 2021-shin, dhe po tashini të rinjtë të kanë votuar Partinë Socialiste. Të gjitha ta që kanë votuar Partinë Socialiste i kanë dhënë besimin asaj, ashtu si në 2021-shin dhe në 2023-shin, tregon që të paktën populli na ka besuar dhe ne këtë besim duhet ta përkthejmë në punë dhe ta justifikojmë. Ndaj gjithçka që dëgjova deri tani është një çështje e cila nuk është problemi Partisë Socialiste, është problemi opozitës, e cila do duhet t'i vërë gishtin kokës dhe t'i analizojë të gjitha problematikat, pse i humni zgjedhjet, pra nuk ja u kemi fajin ne. Zotrinj, sot është një ditë e rëndësishme, si që thash më parë, për pagat në vendin tonë. Në kaq vite pas rënjes së diktaturës, kjo rritje që bëhet sot, është një rritje domethënëse, që nuk erdhi vetvetiu. Erdhi pas vitesh pun dhe vetëm pun, për konsolidimin e financave të shtetit. Pas vitesh pun, për të mbajtur të qëndrushme, të ardhurat e buxhetit shtetit, pas vitesh pun për të ulur nivelin e borxhit, pas vitesh pun për të krijuar fonde për investime, për të rritur ekonomin, për të krijuar të ardhura nga të gjitha politikat tona fiskale, në mënyrë që të krijojmë fonde për zhvillimin ekonomik e më pas për rritjen e pagave. Gjithashtu, pas vitesh pun për përballimin me sukses të disa fatkeqësive dhe krizave, pas krizës tërmetit, pas krizës së Covidit, pas krizës së energjisë elektrike, rritjes çmimit saj, që ishte një krizë botërore, pas krizës së inflacionit, të çmimeve nga lufta në Ukrainë. Mbas kaq shumë krizash dhe mbas kaq shumë punësh dhe përpjekjesh, ja kemi dalë të krijojmë mjetet buxhetore për të arritur në një ditë të sotme. Në një ditë si kjo, ku pagat e reja, të cilat do të ndikojnë në më shumë dinjitet nga ana ekonomike për administratën shtetërore, për sektorë të rëndësishëm si arsimi, shëndetësia,
siguria e më gjërë, do të jenë gjithashtu një motor zhvillimi ekonomik për vendin. Unë besoj që nga rritja e pagave gjithashtu ne do të kemi një rritje të fondit të kontributeve për sigurime shoqërore, duke krijuar baza edhe për rritjen e pensioneve në të ardhmen. Ne kemi bërë rritje të herpashershme të pagave në sektor prioritar si arsimi dhe shëndetësia, këtu i kemi diskutuar. Ne kemi bërë gjithashtu edhe masat e indeksimit të pensioneve, kemi miratuar shpërblime për pensionistët, por në këtë drejtim, mendoj që jemi duke punuar ende dhe projekt ligjet e sot me janë gjithashtu një bazë mirë për të pasur pozitivën të ardhme në politikën edhe të rritjes së pensioneve. Pagat sot janë fruti për pjekjeve të gjata, këmbëngulljes dhe një durimit madh në fakt të qeverisë shqiptare, për reformat vështira masa domosdoshme për ekonomin dhe për financat e vëndit, rritje të ardhurave fal rritjes ekonomisë tregtis, investimeve publike dhe private, rritje së prodhimit dhe të eksporteve, modernizimit sistemit të mbledhjes së taksave për mes kompjuterizimit të transakcioneve në kohë reale, lehtësimit dhe rritjes së shpejtësisë së shërbimeve për biznesin, fal digitalizimit të tyre, forcimit shtetit në tërsi dhe uljes së ndjeshme të korrupsionit, në tatime dhe në dogana, për mbi të gjitha në fakt, pagat e reja janë fryt, i punës sonë të përbashkët, i çdo shqiptari dhe shqiptareje, që në shtet dhe në privat kontribon për ekonomin shqiptare me punën e vetë. Pritet që deri në 2024 në paga mesatare të arrijë majën e saj historike prej 900 euro, e që kjo të arrijet, do duhet vijoj ky intensitet pune, por nga ana tjetër do duhet që ne sot t'i japim dritën jeshile të treja ligjeve. Sot kemi për të miratuar ligjin për pagat në administratën publike, kemi për të adresuar një plotësim të kuadrit ligjor sa i takon pagave të magistratëve që vjen si detyrim nga një vendim i gjykatës kushtetuese të dhjetorit të vitit të kaluar dhe gjithashtu të miratojmë dhe rregullat për përcaktimin e kompetencave të pagave në Republikën e Shqipërisë. Të treja janë bazat kryesore mbi të cilat gjithashtu është bërë dhe një analizë buxhetore e përballimit të shpenzimeve në kohë të gjatë nga ana e qeverisë shqiptare, e mirë menduar me objektivitet pa populizëm, por me një logjikë të drejtë financiare, ligjore dhe ekonomike. Të treja ligjet janë në përputhje plot me parimet kushtetuese, janë në përputhje plot me kuadrin ligjor në Shqipëri, si dhe me mundësitë reale të shtetit shqiptar dhe me financat që ne kemi në dispozicion e që mendohen të konsolidohen në të ardhmen për të përballuar këtë politikë të re të pagave. Thënë këtë, kolegë të dashur, unë do të falenderoj, do të përgëzoj qeverinë shqiptare, ministren e financave, për një vizion në fakt të shërbesës publike në drejtim të asaj që është më e mira për qytetarin. Kjo ditë do të mbahet mend nga të gjithë qytetarët, por unë uroj që të jemi të gjithë pjesë e kësaj reforme të rëndësishme. Unë falenderoj kolegët në Komisionin e Ligjeve që patën dakordsinë për miratimin e një pjesë të mirë të kësaj pakete. Gjithashtu falenderoj të gjithë kolegët deputet që i kanë dhënë rëndësinë e duhur shqyrtimit të këtyre akteve, duke vlerësuar se nëse jemi deputet, ky është momenti për të treguar që i shërbejmë interesit publik. Nëse jemi deputet ashtu siç na kërkon qytetari, ashtu siç e kërkon interesi publik, sot duhet një zëri t'i votojmë pagat, t'i votojmë të treja ligjet e paketës së pagave, një zëri me unanimitet.